Më zhgënjy njerë në jetë, ja, se lo vetën më zhgënjy. Pse jeta për me luftu, do më thonë, do është të jetën me punu, jeta faktikisht luft për gjithë shka, pse më zhgënjy. Zbën mundar. Qa ku mësu për i gabime, mos me bot njëjtin gabim. Pjesa të ndryshon shumë, ndryshon personalitet, e din që je familjar, që mos me bo gabime që pëthush, se dush me mendu edhe për fëmijë, edhe për bashorte, edhe për prind, do më thonë vazhdimisht. Që i prindi ka qef me pa dikon mbi vete, është e vladi, edhe çdo prind ka qef me pa vladin ma mirë se vetvetja. Më zhgënjy njerë në jetë, ja, se lo vetën më zhgënjy. Pse se lën? Pse jeta për me luftu, do më thonë, do është të jetën me punu, jeta faktikisht luft për gjithë shka, pse më zhgënjy, zbën mundal. Po qenë ke fort me jetën. Po duhet me qenë. Çka ke mësu për një zhgënjimit? Normal që çdo gabim njeri mëson, për mos me përsërit. Më thonë mëson, në gabime njeri mëson, se jo që jeta o sfid, edhe ashtu të mendoj unë. Ke mësu për një gabimit më të madh që ke pasur në jetë? Qa ku mësu për gabime, mos me bot njëjtin gabim. Njëjtin gabim. S'ke përsërit po? Se kom përsërit, jo mundu. Më qenë shumë kohë fort në jetën, pasi kaluam duke edhe sfida, barriera. Pa i besoj që po, se. Sfidën më të madhe cilën e ke pasur në jetë? Sfidën më të madhe që kom pas. Di diçka me veçu, dyshush një diçka më të madhe, po gjithmonë kanë qenë sfida, edhe para luftës, edhe mbas luftës, gjithmonë. Po një që ty të ka met kujtes, alo. Kujtes? Ma Allahën, sfidë. Përballje me jetën që e ke pasur. Nuk s'po di, s'po më kujtohet diçka, ja, s'kom diçka, se kështu. A je martum? Po i martum, Familjar. familjar, Sa dy vite? vajza. Që 20 vjet, 20 vjet i martum. Që 18-20 vjet. Çfarë moshë e martu? Në moshën 23 vjeçare. Kështu i ri për dovesh. Po, Djali i ri. djali i ri, po. Andrivan, çfarë ka të jetën, martesa. Martesa të ndryshon shumë, ndryshon personalitet, e din që je familjar, që mos me bu gabime që pëthush, se dush me mendu edhe për fëmijë, edhe për bashorte, edhe për prind, do më thonë vazhdimisht. Edhe ma shumë ju din të një vlerën prindve, kur bosh vetë prind. Ma shumë vlerë. Po, e vërtet. Unë e prind, sa ja ditë vlerën ditë prindve çan. Normal që të rritet ma shumë, e kupton që edhe sfidat ata që kanë kalu, që kanë pas me neve, e shetoni të vetja. Ana vlerën ma shumë. Ja, rritet, të një edhe dashnia rritet ma shumë për prindet që shtët. Andrivan, jetën e natës, sa të merak që s'mund me shiju tash që martu. Po jo, nuk është që se shijoj, se edhe jetën e natës, çdo sen kalohet me kohë. Do me thonë, në moshën teme, kur jam konë i ri me shoqni, jemi dalë, për natë, që shtë. Masandej kur martohesh, fillon del me bashkëshorte. Andrivan, pse që shqiptar çdo herë rolin kryesor e ka prindi. Nëse merr vendimin, domethënë, duhet burri edhe për vajzën, edhe për djalin, domethënë. Pa këto janë sende që me thonë tradita. Këto janë që janë transmetohet, do me thonë, prindi e ka ndiku prindin e vetë, unë e ndiku prindin, që kom qef nesër qika me më dëgju, adin kështë, dhe pse e na demokrat po ma ki me vendosë ata vetë, po prap kena qef me bindje tonë pak me vendosë edhe ata. Se pa tjetër duhet babalart me kujdes, domethënë, me marr vendimin për një vajzë ose për një djalë. Pa edhim se i vetëmi person që prindi ka qef me pa dikon mbi vete, është e vladi, edhe çdo prind ka qef me pa e vladin ma mirë se vetvetja. Mendoj i vetëmi person, psikologjikisht është, që vetëm fëmin ka qef me pa ma mirë se dikush, se na pak jena dhe gjeloza, me pa dikon tjetër që pak ma mirë. Ashtë. Po në fund, një mesazh mesazh. gjithë ndjekësve të historisë jetës që kam i shërby për jetë. Çfarë kështë ta? Unë një mesazh jam jo kështë parimet, se cilin e t'i këshyrë punë të veta, adin kështë e të merë me jetën e vetë, edhe çdo send rregullohet. Jo mu marrë me punë që zakonisht i shiqojnë që qa boni filoni, ose që qa ka bo aj, mu marrë me gabimit e tërkujna, kurse të vetja i ka punë posë. Që të meroni me punë se cilit vetat, a i këpa që dojnë, mos ishtë i hundë gjithë ka. Kështë që as gradë mu marrë me punë burave, as burat me punë grave, kështë se cili punën e vetë me pas, besoj që ka mu konë sukses, qërësi suksesit. Po ta rastësisht shumë faleminderit, trujt zoti. Respekte. Shumë faleminderit.